Ose një 30 Portogalia, 10 Kongo, që kjo kish me qenë befasi Po, nëse ndodh në një rast barazim. arrihet, po. Kjo befasi më e madhe se Veç e Brazi. ka një super përpara. Super befasi. Këtë gjaj bindur jam që Kongo ka me fitu. Jem gjallë. Kongo? Nuk i dihet. Kongo do fitoj. Çka? Se goxha Me befasi ka sjell ky Portugalinë. kampionat, Milaim. Kështu që edhe Kongo mund. Nëse fiton nesër, nuk kemi me tirë, po këtu kena me kemi tirë. Me Po, të lidhë. live. Edhe, Ja, edhe Kongo kam nuk befason. ditëlindjen e Idës, unë dalja prish, edhe kam një arsye mës me nejnë ditëlindjen. Urime, urime. Tash, Po, një me, hajde më Tash ka kalu ora. Urime. Shumë urime për ty. Shumë urime për ty. Jo, më rregullista. E dashur Eda. Eda, po. Shumë urime për ty. Përshëndesim Eda në urime. More, prum, fa çfarë kurvoni grove thonë, me avuru ditëlindja, je more normal te. Sa për atë aspekt Hajde. ligjerat ju moj shqiptarëve. Hajde, urej edhe herë pra. Sa për atë aspekt do me thonë për korrekt e për familjar. Ta u Mile. E inshallah i bën 100 Hera por bashortja. që majnë mend ditëlindjen e grus, më i me thoa, dik.